Shiko, e din bar shqiptaria. Nëse por, e di merë në bar shqiptaria, s'ka se të shqipë. Ti e me bindje dhe mua më trëmbi bindje jute në atë qas. Sepse Albi ashtu flet. Unë mendoj, aty përdora fjallin optikën. Optikën time, në qasën time. Po, ka po, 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 si po, atës, si se mezi, lodhën ka që në dhukë fytë dhe mezi kasë. Do të them dhe një gjithë voqë, ndoshta, për që më të pomarë Albin, që fleta këtë ku duhet, a i vërtet ndanë bukën me ty, me mua, me një person tjetër, ose me gjithë, po pritë të shpjegoj, po diçka që ati i duket e drejt, ose jo, e thotë. Se dhe mua për shembull, ai doli në shteg Eglës unë e kuptoj, por si ishte rasti. Jo, jo, ke gabim. Po Meri nuk e fry për asgjë. Unë shoh pak ndryshe. Se fut Eglën me mua. Po sepse tema ishte Meri dhe Meri është shoqja ime, po është njeriu më i pastër që unë kam njohur në qarkun e këtyre 36 viteve që po jetoj. Nuk kam njohur njeriu më të pastër se Meri dhe të ma beso. Është shumë e pastër dhe të garantoj që në jetën time. Ja Egla i mori 5000 lekë. Është më i gjatë lista sa ajo e Schindlerit, ma beso këtë. Ai shumë njerëz kam njohur. Këto ma beso. Dhe janë shumë trallë njerëzit që hyn zemrën time. Siç është edhe ky djalë, unë e di pse ky e bën. Por ky nuk e di ndoshta mirë pse unë e krijova atë situatë pa u dukur gjeniu i bigur. Sepse është momenti që ajo vajza atje për mënyrën se si flet, as pak etike dhe me kulturën e mesme që ka, të vjet një herë përballë. Është momenti tani, është më vonë, unë po para përgatis atë që unë kam në mendje. Kaq. Unë qa doja e mora. Dhe nuk ka lidhje fare këtë djali që thoni të gjithë, unë animisht, ky duhet të vendosi, ky s'ka lidhje fare. Ndryshe, unë nuk do ndaja kohë me atë më shumë se sa me të gjithë. Pa dashur ta them, okay. Nga që si janë gjitha prezente, këtu, bukë është kjo, femrat lujnë shumë dhe godasin në prezë. Të mos tëjmë gjitha po 80%. Godasin në nëmbrez njëra tjetër, si që është edhe komenti Rikës kur kjo ishte në dhëmë të rëpimin. Qa bëri, qa tha? Nise, po të gajtë, që nuk... Po pra, nuk më takon mua, po ideja, pse nuk zjodhi jo? Jo, jo, unë se di, po unë më pëlqenjë të gjëra fjallë që merë më shurë. Asë më pëlqenjë? Së pëlqenjë. Ti the? Unë ka ishtë doja, a jo ta një do ta shpërfaqë i vetën gjdo di. Unë përpëroj... Ja them njeriu nuk për unë e përndritura, por unë jam njeri me shumë norma. Dhe këtu, pa harruar faktin që jemi publikisht të hapur, unë kam... Pra pak e te kalove normën, ai koment një... për shembull nuk duhet të. I thash edhe unë e te kaloj. Se situatë unë të kam gjën po këtë të them. Unë do doja shumë. Se situatë të kuptoj shumë mirë, por fjalët që kishe përdorur. Shiko, unë jam një njeri shumë agresiv në gjuhë. Ta di. Ti je shumë mirë, ne kam vërejtë. Shumë agresiv në gjuhë. E kam vërejtë shumë mirë. Njeri që vetë fal. Ai sa godas. Rastin me atë vajzën që u kthye në hit. Në këtë, e marrë një marrë në të i parë një dhe të dikushën, ba, jo shkyrë në një hit, sepse u futë padasho në këtë mesele, për arsye që nuk lindën nga Meritoni, po për arsye që lindën nga rrethana të tjera brënda shtëpis. Dhe etika dhe komunikimi asaj vajze, që kur ta, ty të dridhet buza kur flet në mua, mua nuk më dridhet që etiku dhe së më shdridhur në 36 vite tjetës ti me jo të më dridhet buza. Jam shumë kurios dhe të di, ku do më dridhet një që etiku. Dhe në këtë jetë jam shumë krenare, që nëse se s'ku të gjithë. Që që komentet në mos që njën time, unë do t'i marrë vesh prapë. Se pra ndaj është interesant ky eksperiment, se do t'ma të regoj vla i matë, pa dashur të cys as edhe një nga ju, edhe pa i shumë kuriozitetin tim, se po më shua, s'ka mund, kash, në regur. Unë që doja e mora. Që është komente nga në ime rreth, që është jesë rike, më s'ka më, se unë e mbylla dosin shumë. Po do se dhe rihapën prapë, si e di. Po s'ka kulturën e mjaftueshme ajo për ta rihapur dosjen. Po ta kishte do t'hapja me shef. Po mirë, ti nuk shenjtohesh pak për shembull për veten tënde dhe për faktin që the atë fjalë të primazhin tonë, ajo është një fjalë që i rëndon. Po tash as një fjalë. I rëndon për keq, më thon. Ajo shpreha. Zemra ata po kërcenin kuaj se ishte një tango, kupton dhe dioni sa, tango kurse e dysh.
Unë ja thash dhe meritonit. E kam thonë edhe në dhomë të rëfimit, Kazanova. Unë nuk u e kërës në Kazanova, se unë e di se qëfar djali me norma është meritonit. Që ta dini të gjitha ju. Por, ajo, fakti që të pas ka komentuar në mosqënje, faktin dhe për mos elegancën e artikulimit gjatë prajmit, dhe fakti që mund shkojt vetëm diri të puplat dhe nuk, ses nuk di. Rri këtu, këtu e shumë e bugur. Kash! Te metaforët e shumë e bugur. Kash! Diri këtu është. Por e kalon ca, ako më zemër, por pëse marë të terma marë. Unë jam prej mishin dhe gjakur. Po sa e, po, e, po ti falë. Unë jam prej mishin dhe gjakur. Kënë njëri u qëtë që shërë për para, djetë udi, për sharë, se e di a i. Dakor, po që përfutin? Unë i kërkoj publikot, ndjes, ndjes, për atë vajtë që e di, mirë si sa i vlen lëkura dhe fryet si bretkoca që do dhe të bëje sa një ka dhe plasje në fund, do të shihet ndihim. Nëse unë kam gabuar, pa i rënë kujt në qafë se unë kam shkuar, kur të ndërhyjë në një marrëdhënie në jetën time, kur në jetë, si që ajo ndërhyjë edhe në marrëdhënie që po lindë mes Hajdit edhe Romeos, edhe në marrëdhënie të tjera që ka, është prototipi i prishjes dhe shprishjes së një gjëje. Është lloj njeriu, tani çdo njeri ka mënyrë të ndryshme për ta shprehur.